Ledri Vula dhe Era Istrefi rikthehe me bashkëpunim të ri, Lo, publikohet këtë të enjte. Dy nga emrat më të njohur të skenës muzikore shqiptare, Ledri Vula dhe Era Istrefi, kanë bashkuar forcat sërish për një bashkëpunim të ri artistik. Projekti i tyre do të titullohet Lo dhe pritet të publikohet e enjten në orën 18:00, duke ngjallur entuziazëm të madh mes fansave të tyre në mbar troje shqiptare. Pas bashkëpunimeve të mëparshme që kanë rezultuar hite, rikthimi i dyshë sjell pritshmëri të larta për një tjetër këngë verore me ritme tërheqëse dhe atmosferë dinamike. Të dy artistët janë të njohur për stilin e tyre të veçantë dhe për aftësinë që kanë për të sjellë këngë që kapi menjëherë publikun, ndaj Lo është tashmë në fokusin e mediave dhe rrjeteve sociale. Ky projekt vjen në një kohë kur të dy artistët janë mjaft aktiv në karrierat e tyre. Ledri Vula, i njohur për tekstet kreative dhe performancat energjike, vazhdon të jetë një nga reperët më të pëlqyer në industrinë muzikore shqiptare. Ndërkohë, Era Istrefi, që prej suksesit ndërkombëtar me Bombon, vazhdon të ruaj stilin e saj unik duke sjellë projekte të freskëta dhe bashkëkohore. Ende nuk janë zbuluar detaje të plota rreth klipit apo tematikës së këngës Lo, por në rrjete sociale ata kanë ndarë foto duke ndezur kuriozitetin e publikut dhe fansave të tyre të shumtë. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.